Miliarderi Elon Musk, pronari Teslas, SpaceX dhe X, ka qëndruar vazhdimisht në kontakt me presidentin rus Vladimir Putin që nga fundi i 2022-shit. Sipas të përditshmes Wall Street Journal, që citon funksionar të ndryshëm amerikan, evropian dhe rus, bisedat me Sipërmarsit dhe presidentit rus kanë qenë personale, për biznes, por ata kanë folur edhe për tensionet gjeopolitike. Në një rast, thon burimet, Putin i ka kërkuar miliarderit që të mos aktivizojë shërbimin e internetit satelitor Starlink në Taiwan, duke e prezantuar kërkesën si një favor për presidentin kinez Xi Jinping. Në të shkuarën, Musk është akuzuar se është një mbështetës i Putinit, një akuzë që ai e ka quajtur absurde. Ai ka thënë se ka bërë më shumë për të dëmtuar interesat e Rusisë se kushdo tjetër. Lajmin për bisedat mes miliarderit dhe Putinit ka shkaktuar shqetësim sipas gazetës në kuadër të sigurisë kombëtare, ndërkohë që Sipërmarsi është deklaruar këtë vit edhe mbështetës si Donald Trump për president. Elon Musk ka ndërtuar edhe lidhje biznesi me forcat e armatosura dhe shërbimet amerikane të inteligjencës, që i kanë ofruar edhe një status të privilegjuar për disa prej programeve më sensitive aerohapsinore të SBA-s. Në 2021-shën, SpaceX fitoi një kontratë të klasifikuar me vlerë 1.8 miliard dollar, duke u bërë furnizuesi kryesor i shërbimeve të udhëtimit hapsinor për Pentagonin dhe NASA-n. Musk disponon edhe autorizime sigurie që e lejojnë të ketë akses në disa informacione të rezervuara.